Në spektaklin e mbrëmjes të martës, banorët shprehen dëshirën që në finale të shkojnë 5 prej tyre, dhe jo 4 si që kishte vendosur vëllai madh. Madje disa prej tyre diskutuan për t'i dhuruar një pjesë të parave, konkurrenti që do të jetë më pranë finales. Për të qenë në hap me showbizin vendor, bëni subscribe kanalin BIS. Por sot vëllai madh përmes një zarfi të bardh, ka njoftuar banorët se vendimi që në finale të jenë 4 konkurent, mbetet i pandryshuar. Në zarf shkruaj se vëllai madh e vlerëson dëshirën e tyre për t'i dhuruar një pjesë të parave konkurentit që do të jetë më pranë finales, ose për të dhuruar një pjesë të tyre për bamirësi, por ky është një vendim që mund ta marrë secili prej tyre pas përfundimit të Big Brother. Kujtojmë që dy finalistët e parë janë Iliri dhe Benjada, ndërsa televotimi është hapur për dy finalistët e tjerë.